Look shpirtëror. Jeshtë një dhe. Unë dhe me bo komplimenti në fitin fare t'ypë, se shumë e vëshirë të gjeshë një femër, si ka gjithë të dhe kontenuti për futbolin, edhe flasim, jemi në një... Po veshën, më jep dhe i koment për veshën, se unë se kuptoj si është veshë ajo, se ti e... Shumë sportive, sportive po elegante. Si është si ajo Berlusconi, si gota Berlusconi të duke të sotë. Ma mirë, ma mirë, ma mirë. Eci në pytje, direkt. Atere, si ndjet një femër si punon në një botë ku janë plot me bura? A, më falë, gollë, përgjigjet duhet t'jesh shumë shkurtra, gati telegrafike që t'provojmë lajmin, jo me tekstin. Po e vërtet, unë vdes të shtoj lullën në përgjigjet e mi, asë keni faj. Iki lullet të rranë, vetëm ferra duha. Po, okej, të ndafili ka ferra, ma kam përshtypjen se mi kanë eliminuar këto ferra qunat me pozitivitetin e tyre në ekipe dhe ka marrë nga mbëlqia dhe pozitiviteti tyre. Së shfare vështirë. E cimbeni. Babiot, na kush është ma i knaqur, në ty ose në dhaj, kush punon më mirë? Të lutem, do më duhet të jap një përgjigje pak më të gjatë. Vllain do vi vetë, kam përshtypjen në një moment të dytë, atëherë kur ju ta gjykoni si të drejtë. Jo, jo, edhe unë jam mbështetja nr. 1 e tim vllai, ashtu siç ti jam e sigurt ti Albanos, është pika ime e dobët në këtë jetë. Kështu që pa diskutim të gjitha merita le të marrim vllai. Zero probleme familjen Alini. Tjetër, bravo, tjetër. Një pyetje çik më pikante. Na kanë pyetur edhe mua gjithmonë e unë jam përgjigjur. Me një futbollist po të vjen rasti, do martosh nga njerë? Unë besoj fort tek ndjenja e bukur edhe pse mua nuk më ka ndodhur personalisht. Edhe Po si ka mundësi si nuk ka djalë për të martuar? Nuk mund t'i përgjigjem kësaj pyetjeje sepse më shumë lule se të gjithë tjerat. Jo sepse nuk i përgjigjem sepse nuk është momenti për mua të mendoj për diçka të tillë. Po s'është ti e racist dhe populizëm. Nga ekipi im asnjëherë jo. Ka diçka që duhet i përmbajmë etikës. A që mos përzihet? Jo, asnjëherë, nuk do t'ja lejoja vetes. Pyetje tjetër, këtu në procesit sportiv, është dikur si sillur keq me ty? Ta rafim jo, direkt? Absolutisht në kur. Të gjithë kanë qënë shumë bështetës, madje që në fillim të rukëtimit tim, dhe nëse nuk ju kam falenderuar, mi aftu shumë dërit më tani. Në që jemi shumë të kemi për zemër, sa ti e di shumë. Ju falenderoj. Një ditë ku të dashurosh, edhe do martosh. Me zorë për e presa. Di si babin e ke këngëtarë, qëfar muzike do t'i kërkosh babin ditën e martesës? Babim ka të gjithë vëmëndje në se cilin rast familjar. Kam përshtypjen se zdo më pyesi mua, thjesht do më rëmbej mikrofonin edhe... Ose do t'i ndodhi e kundër ta, mund të bukoset. Pyetjen tjetër? Jo, ishën pyetje. Ishën e mi pëse s'ka burë Shqipëri që s'keni gjithë ashtë një. Po, ti këta hato më tërpikë në. Po, mandë, bekte. He, okej. Bekte pyetën mua në ka të mendur. Ti beqare, jone beqare, Alesja beqare. Se mua në bëjë gjithë mund këte pyetën, edhe këtu t'ja bëjë tjerët, vi unë siklet për tjerë. O, më nërse i kesi. Je i poshtër, ma i poshtër se Arbana. O, zotë, gjori unë, më plasho. Arbana të kam zanë. Atere, pyte tjetër. Boja ti, unë së t'ja bëjë. A ka burë e Shqipëri, se kjo e kështë shumë me rakë. Po takojnë Shqipëri vetë në goza beqare. Ku janë burët? Pyet jetë me spec, duhet mi bënd të benjada, përse ka luat jo. Nuk e bëri, e pasë të përgjegje. Atere, s'ka përgjegje, asë për këtë, këshu që Goldi është bërë diplomate, drejtore përgjegjme. Të përgjegjë una, të përgjegjë, përse neve femat jemi kanë shëmira, kemi arritë në një moment, si s'kemi nevori për asë një djalë, mi aftojmë për vetën tonë. Zemre ime, erdi momenti gjyres pea, bjë pjesë në bëjo. Strazimire, kja ti e birën, të lutëm. Shërbete petës një gotë, boqik gentil. Ajde, ju lumë. Goldi, po goldi. Lutëm, edhe goldi ti shërbete redi upi. Nuk pjallë. Jeste zikë kemi, qa një pjese të bjene? Jemi Viola, atë e shumë gjërat tjera, rubrikën e Kostantinit. Parë se të kalëm ke bira. Kosta, si ndihesh në ato shëqërinë e reja tje? Perfekt, shumë. Ta po thot dhe i gjëaj që se dim në? Nuk është se po flisim për Gjoni Mirë, në fakt. Po të vetë për Milani, se në shpia i është Milanist, unë janë Juventinë, dhe zihemi gjithmonë. Më pyti për...